tjetër në kanalin ton. Në këtë video do bëjmë një video me snacksa që i kemi marrë në Kosovë, që nuk janë në Shqipëri dhe ca që janë edhe në Shqipëri, sepse donim t'i provonim. Kemi marrë jo një, jo dy, por tre qese me snacksa. Si fillim, do vazhdojmë me qesen numër 1. Do vazhdojmë me këto patatinat, patos. Shumë. Oh, ajde, aj, ne dhe, këta patatina të se kena për t'javë me radhë. Po. Je, Merë para? E, shtë di kështë pasëm. Er, ja, shtu. Me tip këtë formë. Sa djegëze. Të qenë shumë djegëse. Unë tyre i jap një 10 nga 10 sepse më pëlqen shumë gjërat që djegin. Djegëse, Edhe po. mu. Po ti? Unë jap 7 nga 10. 7. Po po. S'kam që t'jap edhe. Me që kjo djegëse shumë, do provojmë këtë Mita. Amitan. Është me boronic. Me, nuk e di me qa, po është me fruta. Ta provojmë. Ka e gotë? Për... Shko mirë i gotë. Ah, S'ka që se Ja. puni. Ta pi unë pas, unë jam pak më lehtë. Ok, pije. Na. Që ka shumë e mirë. Që ka fare keqja. Që ka shumë shumë po shumë e mirë, kjo që ka shumë shumë e mirë. Kjo. Merreni, që se jeni Kosovë merreni. Unë kësaj Që ka shep, i jap 9.5 nga 10. Unë jap në 7 nga 10, se... Unë jap 7 nga 10, se... Pëlqen shumë. Okej. Leje tani këtu. Tani do vazhdojmë me një pije tjetër. Fanta me frut pasioni, me pjeshk dhe me portokall. Këtë e kemi marrë në Kosovë. Na e hapim. Po këtë gjonat po... Sovi... Këtë i kemi marrë në Kosovë, po ca janë edhe snack shqiptar. Ua, si qeka e verdhë. Kjo që ka se tip bire. Pije ti para? Se... Si ka shumë e mirë. Si ka shumë mirë dhe nuk të pëlqej. Për zonë që ka shumë e mirë. Më sa ke kam unë. Kjo që ka si Fanta normale. Nuk pas ka që e tjetër. Nuk e di pse i kanë futur ato frutat e tjera, po vetëm si Fanta normale që ka. Gjithsesi, do provojmë këto. Extra sour belts janë me mango. Po. Me mango. Mango, nuk e njohim shumë një mango, po. Hap mango, re. Se sa një. Mango. Opa. Merë një. Ua, si që kam bërë? Janë kështu. Gjë, gjë. Ua. Opa. Ta fusim këtu se... Le këtu. Këto sour nuk qekan. Opa. Pjesa arrum të themi. Pjesën i jap 7 nga 10 sepse është si Fanta egzotike verë, nuk ka asnjë lloj ndryshimi tjetër. Po ti Unë pjesë jap 8 nga 10. Këtyre jap një 7.5 nga 10. Unë jap 11 se pëlqen shumë. 11. Shumë mirë. Tani do hajmë këto. Puf puf, janë këto. Po. Hapi tata. Këta janë shumë vështira për të hapur. Më po në pis. Ka kjo më. Këtu këtu. Atë. Për vej këtu do ta vëzina se do bësh pis. Në hapa ke. Okej. Ja Duket janë. kështu. Me këtë formë, me këtë. Këto i kemi edhe në Shqipëri. Po, po, unë i mora. Gjithsesi, janë shumë mirë. Shumë që e mrena, jam me Të më marshmallow. kam këtu poshtë biskot, marshmallow mrena, edhe kështu kokra. Po, unë kësaj të jap 8 nga 10. Më jap 10 nga 10 që më pëlqen. Okej. Vazhdo me snacksin e radhës. Okej, më tra. Snackun e radhës kemi këto. Li, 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 li. Kemi këto. Nuk e Që di me që jam. Tip bananesh të mbuluara me Kështu çokoladë. se këtu qenë. A vazhdo do t'i hedhësh tok. Për t'i hapim këto i herë pra? Ua, kjo pas ka shumë. Po, është super për shumë. E marrë? Janë kështu. Kështu. Oh. Hap vetëm tatën. Për të hapim? Për të hapa. Tregoja, tregoja. Ja, ja, me këtë. Ti Morë me këta si kam provu asë një herë në jetën O, time. brenda që i kishte tip marshmallow, provoj. Që do, këtë apo këtë? Një, në një, nëse do. Që i shumë mirë. Me banana, Unë i jap një 10 nga 10. Unë jap 7 nga 10. Të mira. 7 nga 10. Pastaj kemi këtë çokoladën e madhe që shkoka me trikën time. Po, kush, kush? S'ka S'ka në vini. fik. Ka vini. Qeka. Kjo s'u hapka. Nuk ju hap. A u hap më? Budallaqe? Një sekond që ta hapim. Këtë e hapëm. Po. Është kështu. Që do këtë Me apo këtë? gura. Nuk është me gura. Kjo shka shumë e mirë si ti me kokoshka brenda. Tu. Pëlqekam. Një jap një. 8 nga 10, po ti? 10. 10 nga 10. Kalim aty. Me një qese. Tani do vazhdojmë me qese numër 2 dhe si fillim do provojmë këtë. Bufera. Në shumë të mira. Kështu. Hape këtë tani. Se po duket te kamera. Ta marrim vetëm një. Ose ne do ndam për gjithë. Ua, që kanë si shqesa. Brenda ka mjalë, provojmë. Më pëlqen shumë. Edhe unë. Tyre i jap një, Duket. 10 nga 10. Unë jap 7 nga 10. Okej. Pastaj kemi tjetër. Kemi Këto patatina. dy patatina një lloj, por thjesht do hapim njërin. Po, se si të ndahajmë. Nuk e di këtë. Faleminderit. Këto patatina janë me kikirik. Që një shumë të mirë. Jap një 7.5 nga 10. Edhe unë. Pastaj kemi Takis. Ta do t'ja hapim. Po. Po janë takis shumë djegëse. Të bëjmë lojën qa. Me Se po lutem se me djegin shumë takis. Okej. Mirë. Po da? Shumë djegëse. Të jap një 10 nga 10, pikë shu i hedh. Oh, S'qenë shumë djegëse. Një nga 10 përsëri. Kështu se do me Që notë e jep? Tura, Po, takis. 8 nga 10, pse? Djegëse. Pika të herë. Pastaj snacku tjetër. Ta pim pak ujë se ma mushë mami. Pastaj këto patatinat e tjera. Po, u, Si... derdhëm. S'ke lëmë. Këto patatinat e tjera. O pse? Me e fshiva. Pizza. Erë, s'ka s'ke të mirë. Merr një, duken kështu se tip unazash. Kërkon keq. Që ke... Mira dhe nuk kanë shumë shije pice. Po. Ja, unë të jap një 5 nga 10. Unë jap 7 nga 10 se... Hajde, më, të qeka. Tani do provojmë këto. Këta, është e njëjta çokoladë që e hapëm. Do provojmë këto dolçe. Po. Na një. Do që që kanë me këtë që janë këtu. Dolçe më. Dolce më si ro, dolce. Do të lëmë për gjysë. Se Qysh janë? Se do hapë për të nga që janë pak kështu, të hapën kështu. Kafshoj edhe, parë. Të kafshoj unë. Që në të jep ti? 7 nga 10. 7.5 nga 10. Pastaj edhe qesin në mënyrën balona. Do provoj këto patatina Lay's që kanë dalë të reja Max, Po. që janë me skak. Janë kështu, mirë. Masa e madhe. Si patate. E patate janë, po. Si duket. Këto nuk qenë shumë djegëse, po të kanë këto. Më djegëse janë chicken tacos, se këto. Se këto. Këtyre 8 nga 10. Po ti? 7 nga 10. 7 nga 10. Okay. Tani vazhdojmë me qesën e tretë. Shyqyr e hapëm. Po. Si fillim do provojmë këto patatinat. Këto, që janë me kikirike dhe këto më duket. Këtë këto janë, si këto si ata, do ndaja. Merr një. Hop. Këto janë shumë të mira, 10 nga 10. Unë 11 nga 10 se janë shumë të mira. Kemi këtë të para fundit. Janë biskota me krem. Po. Kështu. Me krem me- brenda. I hapim, i hapim. Janë kështu. Merr një. Ja, kështu. Këto më kam shumë qejf. Unë jam 10 nga 10. Unë jap 12 nga 10. Hm? Edhe qershia për në fund. Dubai Chocolate. Ta hapim. Po. Që ka super duper e trash. Edhe shpresoj të jetë këtë ata krokantën. Ha. I love chocolate Dubai, më pëlqen shumë çokoladë Dubai. Okej. Do bëjmë atë të që ta ndaj mes. Ups! Unë ndau pak për gjithsesi. Wow! Provoj pak ti? Ta likët këtu se do jetë super duper shumë e ëmbël. Cilla pak? S'kam asnjëherë si këtë çokoladën e Dubai. Që ka Nuk e shumë po provoj. shumë e mirë. Kësa jep një Ja. milion nga 10. S'jam. Që në të jep? 7 nga 10. Mama, të mirë. Ah, ja. Tani, gjithë to snacksat i kemi bler në Kosovë. Të gjitha ishin super shumë të mira. Më mira ishte çokolata e Dubai. Gjitha më pëlqejnë shumë, ca i kemi edhe këto në Shqipëri, por thjesht nuk dinim çfarë të merrnim. Leja. Edhe kësaj video i erdhi fundi. Mos harron të shtypni butonin e like, të bëni një koment dhe një subscribe. Pse jo që do shkojmë sa më shpejt 2k subscribers, sepse do shkojmë në një nivel super duper duper special. Qose shkojmë 2K subscribers, në qose nuk shkojmë, nuk do shkojmë tek ai vendi. Gjithsesi, mos harroni të bëni një share dhe bye bye.